Korrupsionit prej 3 ditësh në Shqipëri, në Tiranë është mbajtur një konferencë kombëtare e antikorrupsionit me përfaqësues të ndryshëm kryesisht nga qeveria, por edhe nga shoqata, organizata të biznesit apo edhe organizata ndërkombëtare në luftën ndaj këtij fenomeni që vjen të mbetet mjaft i prekshëm në vendin tonë. Një nga organizatorët e kësaj konference ka qenë dhe ish ministra e shtetit për sipërmarrjen zonja Milva Ekonomi. Mirëmbrëma, mirëserdhe zonja Ekonomi. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Ne si ju kam në studio, ndërkohë do doja të flisim. Pra atë pyetje e madhe është, a mundet qeveria ta luftojë korrupsionin, ndërkohë që ne kemi një organizëm që quhet SPAK, por para se të përgjigjemi kësaj pyetje që besoj e ka gjithë publiku, le të ndjekim një kronikë, është kronika e ditës së parë, mos gaboj, ku janë dhënë qendrimet më të rëndësishme, përfshirë këtu qendrimin e Ramës dhe të ambasadores Juri Kim. Kronika dhe rikthemi. Në konferencën e parë antikorrupsion, kryeministri Edi Rama pranoi se një nga problemet e theksuara që përballet vendi janë tenderat jo transparent dhe në shkelje të ligjit. Rama tha se po punohet për ngritjen e një strukture me ekspertizë të jashtme, të pavarur dhe profesionale, që do të menaxhojë procesin e tenderimit, duke përjashtuar administratën dhe ministrin. Po përgatisim një fazë tjetër për të çliruar administratën nga pesha e madhe e këtij procesi, e procesit të kontraktimit të fondeve publike përmes tendrave, për të përfshirë ekspertizën e jashtme dhe pse jo edhe kompani ndërkombëtare, në mënyrë që administrata të bëjë administratën. Ministrit bëjnë ministrit. Ndryshe nga deklaratat e mëparshme publike, ku kryeministri Rama ka qenë i ashpër dhe tejet kritik ndaj prokurorisë së posaçme, në këtë takim, si ai ashtu edhe ministri i drejtësisë Ulsi Manja, vlerësuan punën e SPAK që tashmë ka dhënë rezultate, duke goditur edhe në nivele të larta. Kush e mendonte deri pak vite më parë se në këtë vend do të ndëshkoheshin nga drejtësia figura politike të rangut më të lartë. Do të vinte dita, vetëm pak vite më pas nga fillimi i reformës drejtësi, që askush më nuk do të ndjehej i paprekshëm. SPAK-u dhe Biroja Kombëtare e Hetimit, sot që flasim, ka dhënë rezultatet e para të prekshme në luftën kundër korrupsionit në nivelet e larta të zyrtarëve publik Shqipëri. Nga ana tjetër, ambasadori i Shteteve të Bashkuara Juri Kim tha se Shqipëria duhet të jetë partneri i Amerikës e jo problem në luftën antikorrupsion. Ne duam që Shqipëria të jetë partner për herë më tepër një partner dhe jo një problem. Por ky problem nuk mund të zgjidhet pa ju. Në fakt, ju duhet ta udhëhiqni luftën. Dhe shpesh në Shqipëri ne flasim për rolin e posaçëm të Shteteve të Bashkuara. Dhe shpesh herë kur flas me njerëzit rreth qartit vendit, dëgjoj njerëzit që më thon, vetëm ju mund ta bëni këtë. Por ajo që unë dua të them është se vetëm ju duhet ta bëni. Duke folur për reformën në drejtësi, ministri Manja ka bërë me dije se nga viti 2016 deri në 2022, buxheti i shtetit ka akorduar 114 miliard lek për ngritjen e strukturave të reja. Rikthehemi zonja Ekonomi tek ajo çfarë e preku kryeministri tek tendri. Ka perceptimi i madh në fakt është që tendri është një nga mënyrat më madje një mënyrë ligjore për të vjedhur ose për të abuzuar me para publike. Nuk e di se si mund të shbëhet ky perceptim. Tani, betia për të bërë të perceptimin është e pandalshme. Në fakt është gjithmonë që duhet përpiqesh të tregosh me fakte dhe me shifra që situata po ndryshon. Dhe prandaj ishte kjo konferencë, sepse kjo konferencë lindi mbi bazën e një botimi të bërë nga gjithë institucionet e administratës publike që ka në dorë elemente që lidhen me parandalimin, me investigimin edhe me ndërgjegjësimin e korrupsionit. Dënimin e bën gjykata, e bën një trupi pavarur, e bën SPAK-u, e bën prokuroria, janë pavarur nga administrata publike. Që kështu duhet mbiten fakte për këtë gjë. Perceptimi i publikut është një gjë që matet. Dhe perceptimi i publikut, kur ti shikon që ka një rritje të perceptimit të publikut për madhësinë e fenomenit, kupton që mbase edhe komunikimi që ti bën për gjithë masat që merr qeveria, apo angazhimet që merr në diskutime shoqërinë civile me biznesin, me akademinë, me botën e medias, me botën e sportit e me radhë, nuk janë të vendosura drejtësisht në komunikim, dhe prandaj është e rëndësishme një konferencë e këtij lloji,
Kjo konferencë tregoi dy gjëra të rëndësishme. Tregoi që në fakt me sistemin e i-prokurimeve që ne kemi ngritur që ka vite, po sistemi përmirësohet, madhësia e parave që kalojnë në prokurim me kontratë pashpallje ka ardhur duke u rënë. Dhe edhe fakti 2020-2021 tregoi që nga 63.4 miliard para që ishin vitin 2020, në vitin 2021 shkuan vetëm në 17 miliard para. Do të thënë rënja është shumë e madhe. Dhe gjithë sistemi është i hapur sepse ti nuk merr dot pjesë në tender nëse nuk bën një prokurim me dokumenta që i ke në një platformë. Të gjithë i shikojmë se kush është në platformë. E para, e dyta, nuk mjafton vetëm marrësh pjesë në prokurim, edhe të dalësh fitues, po ke drejtën e ankimit. Ankimi gjithashtu është në formë elektronike. Dhe është KPP-ja që bën këtë gjë dhe KPP-ja përveç se menaxhon gjithë ankesat, ka bërë dhe një gjë shumë të mirë në këto vite, sepse ka trajnuar pafund si operator ekonomik, rreth 1000 operator ekonomik, ekspert kontabël që janë rreth 3500, mos gaboj, dhe 4000 kompani, 4000 në punës civil. Ndërkohë të gjitha këto tregojnë që sistemi vet po mundohet të rritet në mjetet e veta digitale për të qenë transparent. Tani, betia me korrupsion është një betejë që fillon sot e s'mbaron sot. Është një betejë që e kemi ne në Shqipëri, e kanë të gjithë vendet e tjera, është një armik i përhershëm korrupsioni, duhet bërë me shumë vokacion. Dhe ministri, megjithatë, kryeministri përmendi faktin një gangren e korrupsionit do është vazhdon të jetë çështja tenderimit, që do të thotë deri tani nga informacionet që kam unë është e centralizuar, mos gaboj tenderimi bëhet nga një strukturë brenda ministrisë brendshme apo jo? Jo, nuk është kështu. Tenderimi bëhet si nga institucionet e pavarura, si nga ministritë e linjës, agjencitë e linjës dhe ka disa produkte që janë shumë komune në administratë publike, si për shembull çat ju them, mund t'ju them detergjenti që lajm duart ose gjërat e tjera, letra. Po gjërat bazike që bëhen nga ministria. Fotokopjet, boja e fotokopjeve janë të përqendruara në një agjenci. Ndërkohë ka të tjera tendera që bëhen në një agjenci tjetër që siç e shakshi, që janë gjitha pajisjet informatike, gjeneratën e pajisjeve informatike që ne fusim në Shqipëri, është një gjeneratë që duhet shkojë vis-a-vis me zhvillimin që po merr digitalizimin, nuk mund të marrësh ti një gjë që nuk i përgjigjet digitalizimit. Ku është problematika në këndvështrimin tuaj me tenderimin, sepse kryeministri ka hedhur idenë që të jetë një strukturë ndërkombëtare që të merret me tenderimin, jo administrata shqiptare. Problemet janë që praktika duhet të jenë e para duhet të jenë shumë të qarta. Gjithgjëja është praktika duhet të jenë shumë të qarta dhe dyta është që ke ato rastet e praktikave të paqarta qartësohen dhe bëhen si kode që drejtojnë punën e të tjerëve. Do të thonë duhet të unifikuar në çdo nivel praktika, duhet të jetë e njëjtë. Një që tenderon në Tiranë, në drejtori qendrore në Tiranë, të tenderon në drejtori vendore në Gjirokastër, mënyra se si shkon në prokurim duhet të jetë e njëjtë. Dhe për këtë arsye ka nevojë për guida rregullore, edhe forma që duhet të jenë të unifikuara. E para dhe e dyta, natyrisht që duhet një kërkim tregu për vendosjen e çmimit referencë. Ne përsa i takon standardeve, i kemi standardeve e produkteve të tregut dhe të shërbimeve të tregut, jo standardeve të tjera, ato që quhet single market. Ne për fatin tonë të mirë kemi një agjensi në vënd, që është agjensia e përgjithshme standardeve, të cilët gjenerojnë standarde si pas atyre që ka bashkimi Europian, i përshtasin në kurse lokale dhe kompanit që marrin pjesë në tendera janë të detyruara që të marrin dhe të tregojnë që produkti, shërbimi që do sjellin, do vi si pas këtyre standardeve. Por ama duhet që me disë standardit që është unifikuar dhe miratuar nga kjo agjensi që ka akreditime ndërkombëtare dhe momentit kur kompania garon, të ketë një njësi që e monitoron këtë gjë që a është kjo standardi që unë po aplikoj njëjtë me atë që them që po aplikoj? Sot, kush është autoriteti përgjegjës për kontrollin e tenderimeve në Shqipëri? Kontrollin e tenderimeve e bën natyrisht kontrolli i shtetit. Sepse kontrolli i shtetit është kontrolli që shikon se si ne kemi kontrolli i lartë i shtetit, sepse ne kemi shikon se si ne përdorim paratë publike. E para ti shkon tek Agjencia e Prokurimit Publik, e cila është një database shumë i hapur për gjithë tenderat që lidhet me një zë buxhetor të caktuar që e menaxhon financa të thesarën e shtetit dhe edhe gjithë faturat. E dyta ti garon vetë, ti aplodon, vendos hedhë në sistem të gjithë dokumentat me cilat ti garon, dokumentat janë me nivele, janë diskrete dhe jo diskrete, kur ke ankesa nga rënkimi që bëhet automatik, sepse e bën sistemi, ti shkon në mënyrë digitale dhe ankohesh tek Komisioni i Prokurimit Publik,
gjëra merret në shqyrtim sipas gjithë procedurave se varet nga lloji i tenderit dhe shpallet një fitues. Në momentin kur ka marruar procesi, lidhet kontrata. Kjo kontratë është e vlefshme për të bërë punën, por ato që gjykojnë për cilësinë e mirë apo jo të kësaj gjithse pune, padyshim që është kontrolli i shtetit. Ju bën përshtypje zonja ministre që shumica e tenderave ose pjesa më e madhe e tyre, le të themi, janë në limitet të fondeve të deklaruara nga autoriteti përkatës. Pra, nuk, kjo është një perceptim. Duket sikur shfrytëzohet maksimumi i parave që... Jo, kjo është një perceptim. Që jepet për një vepër publike. Edhe për mua kjo është një perceptim, sepse një nga gjërat që ndodh është që shiko, ka aq shumë nevoja dhe ato që janë drejtues agjencisë din shumë mirë që kur vjen momenti i buxhetit, një nga diskutimet më të mëdha që bëjmë me Ministrin e Financave dhe ju e dini që buxheti kur hartohet ka një ballap faqim, Ministria e Financave dhe ekspertët e saj dhe agjencia që ose Ministria e Linjës bashkë me agjencitë e veta që negocion buxhetin. Të gjithë ka nevoja, buxheti nuk del asnjëherë. Se gjithë mendojnë do bëjmë gjëra më mirë. Që kështu nisur nga kjo, unë dua t'ju them që pjesa më e madhe e tenderave prokurohen nën vlerën që është caktuar. Prokurohen nën vlerë sepse të gjithë duan ta përdorin paran me efikasitet. Dhe në qoftë se ngelin ca para, sepse prokurimi ka shkuar me vlerë më tullët, ato rifuten për të kryer një pun tjetër. Buxheti është 3-vjeçar. Që kështu edhe kjo është për mua një stigmë që shkon në limit. Mund të ketë në një gjë që shkon në limit dhe bile mund të ketë gjëra që gjatë vitit edhe mund të tejkalojnë sepse kanë ndryshuar për shkak të gjithë problematikave që ndjen. Por në përgjithësi njerëzit kanë nevojë që ato parat i përdorin me efikasitet, njerëzit drejtues flasë. Megjithatë, ne mbetemi do t'ju pyes pak edhe për atë se si është ecuria nga denoncimet që bën KLSH dhe më pas sa ato shkojnë në SPAK. Por doja t'i kthesh edhe një ide se kryeministit Rama për një strukturë ndërkombëtare që do të menaxhojë gjithë këtë proces. Si bëhet kjo? Ka një ide konkrete për momentin apo jo? Tani për këtë ne në qeveri natyrisht është një grup i caktuar që po punon edhe për të parë ligjin e ndryshimeve që do pësoj ligji i prokurimeve. Së shpejti do vinë propozimet. Janë propozime që do diskutohen me grup, do shikohen me palët ndërkombëtare, se në përgjithësi këto gjëra ne shikojmë organet ndërkombëtare, Greco, auditi ndërkombëtar, ato agjencitë auditi ndërkombëtar, ne i vështrojmë Bashkimin Evropian, na japin qendrimet e tyre për ndryshimet që ne bëjmë. Do shihen me partnerët, do vijnë për konsultim publik dhe do natyrisht do kalojnë në parlament. Po gjithashtu cila është ideja se ideja është se a mban përgjegjësi kjo strukturë huaj përpara ligjit shqiptar nëse në atë tender që do të bëhet për shkakun do të ketë abuzime? Atëherë përgjegjësia është vetëm e drejtuesve publik shqiptar, parat janë të shtetit shqiptar, parat janë të popullit shqiptar, taksat janë të taksa paguesve shqiptar. Dhe çfarë roli do ketë kjo strukturë? Do jetë më shumë një rol konsultues. Jo vendimmarrës. Po nuk mund të japim të ato do ndihmojnë, do asistojnë për përmirësimin që do pësoj ligji, por natyrisht që vendimet janë parat e taksave paguesve shqiptar. Pra, se duke u nisur kronikës së kryeministit u krijoi ideja se do jetë një strukturë me njerëz që do vini nga jashtë dhe që do të kryejnë gjitha procedurat e tenderimeve në Shqipëri. Është kjo ideja? Është akoma një projekt ligj që është duke u hartuar dhe së shpejti ju do shikoni se çfarë do rrisisht do sjellë. Duket që edhe në këtë konferencë treditore zonja ministre pyetja që unë shtrova në fillim të emisionit, a mundet qeveria ta luftojë korrupsionin apo atë duhet ta luftojë SPAK-u kryesisht? Tani a mundet qeveria ta luftojë apo do ta luftojë SPAK-u? Qeveria duhet bëj punën e vet për të luftuar korrupsionin. Është detyrë e qeverisë që të bëjë gjërat sa më transparente. Gjithë si të themi ilaçi, gjithë vëmendja, gjithë kujdeset duhet bëhen te transparenca. Dhe po të lexosh një libër që e kanë shkruar dy juristë të famshëm që kanë punuar te grupi Falcones, Cantona dhe Cariangelo. Ato thonë që administrata publike duhet të jetë e vendosur si në një pallat qelçi. Aq të hapura duhet të jenë gjërat. Që kështu në këtë moment, nëse gjërat janë të hapura, padyshim që ti je publikut mundësi të gjykojë për veprimet që ke bërë, edhe se sa mirë i ke bërë, dhe për këtë arsye ti duhet punosh fort në atë që quhet parandalim. Prandaj digitalizimi i shërbimeve publike është i rëndësishëm, siç është digitalizimi i prokurimeve, apo siç janë i tatimet, apo siç janë i shërbimet në shëndetësi, në transport, në arsim, në dogana, gjithandaj ne kemi bërë i shërbime, sepse ti duhet të tregosh që këto shërbime janë publike, janë të hapura dhe janë të barabarta për gjithë qytetarët njësoj dhe për gjithë bizneset njësoj. Dhe kjo është detyrë e qeverisë.
Dhe ndërkohë, për këtë detyrë që ka bërë qeveria, ju në basë keni dëgjuar së fundmi, që nga raportet e ndryshme ndërkombëtare, si që është për shembull raporti i Berzhit, Digital Dividend, apo raporti i Respës, apo raporti i Sigmës, Shqipëria ka bërë një avancim të jashtëzakonshëm në gjithë atë infrastrukturën digitale, duke krijuar edhe shërbime, duke vënë listën e shërbimeve, duke i treguar se si bëhet aplikimi për një shërbim, duke dhënë dhe mundësinë e aplikimit, dhe duke bërë ndjekjen e shërbimeve dhe duke i ndarë ato në kategori të ndryshme, në shërbime që janë plotësisht digitale, shërbime që janë online dhe shërbime që marrin përgjigjen me shkresë. Që nga 1 maj të gjitha shërbimet tona shkruan digitale dhe online, ne nuk kemi më shërbime me shkresë. E gjitha kjo është një padyshim që është merite administratës vetë, sepse nuk është shumë kollajtarisht në këto punë, duhet energji, duhet të rinjinjërim dhe rethinking i gjithë proceseve, padyshim që në zemër të ndryshimeve është akshi, me gjithë lecilat që ka krijuar, por ama shumë e rëndësishme që të ndiqen ato që kërkon qytetarët dhe bizneset. Dhe për këtë arsye, kur kaloi ligji bashkëqeverisë, ai ligji pati në vëmendje një gjë shumë të rëndësishme, që ishte SQDN-ja. SQDN-ja është sistemi qendror i dokumentave me nënshkrim elektronik. Ne të gjithë sot, drejtues dhe niveli i lartë i ministrive, qarkullojmë shkresa me nënshkrim elektronik. Dhe nënshkrimi elektronik tregon që kur ti bën një kërkesë, kur ti bën një aplikim për shërbim, kur ti kërkon diçka nga qeverisja qendrore, do ta marrësh përgjigjen brenda fatit ligjor të përcaktuar në kodin administrativ, do ta marrësh përgjigjen në adresën tënde të emailit me nënshkrim elektronik. Dhe ajo është njësoj i vlefshëm si një hard copy. Dhe kjo tregon që çdo gjë është transparente, po shkon drejt transparencës. Jemi, po kthehemi se me që morët një rast nga le të themi shprehje e famshme të Falcones, pra je administrata jonë sa larg është të qenurit një pallat i qelq në raport me transparencën. Po kjo është një betejë që ne bëjmë përdit, domethënë ne po bëjmë përdit përpjekje për këtë gjë. Dhe ju e keni parë që vazhdimisht koordinatori kombëtar i antikorrupsionit, që është në varësinë e Ministrisë së Drejtësisë, po deklaron raste të gjetura, të denoncuara, që administratorët të ndryshëm publik po largohen nga puna, sepse disa kokra nuk mund prishin imazhin e gjithë administratës që punon fort. Administrata po punon për të bërë transformimin. Gjatë, zonja ministre, po i kthejmë edhe një perceptimin është që është e vështirë për një qeveri, jo qeveria juaj, po të gjitha qeveritë si koncept, të jetë në luftë ndaj korrupsionit, sepse qeveria ka fondet, qeveria do të kontrollojë edhe fondet e veta. Ka duket edhe si një lloj konflikt interesi në këtë rast. Qeveria mbes taksat, populli më beson taksat. Unë i them që do bëj këtë vepër, dhe mënyrën se si e bëj këtë vepër e tregoj në dy forma. E para bëj një projekt dhe e dyta harxhoj sa para. Kur unë mbaroj këtë punë që bëj një projekt dhe harxhoj një para, ka një autoritet pavarur, që është autoriteti pavarur kontrolli i lartë i shtetit, që më mat mua performancën në dy forma. Status of art, më mat performancën e projektit, e kam bërë mirë apo e kam bërë keq, dhe më mat mua se si kam harxhuar paratë. Pra në strukturën e shtetit, në vetëm shtetin shqiptar, ti ke ata që mbledhin taksat, ata që bëjnë projektet, ata që harxhojnë paratë, ata që monitorojnë të dyja këto procese. Edhe në Shqipëri e njëjta gjë ndodh. Po kjo strukturës. Një nga akuzat më të mëdha të opozitës, besoj ju e dini shumë mirë, është janë PPP-t, ose janë akuzat në raport me një lloj abuzimi që bëhet me PPP-t. Kjo, ajo që përmendi Rama, pra ideja një vëzhgusje, një konsulentit huaj, por që do të edhe në një farë mënyrë edhe do të monitoroj, do të shërbente edhe për PPP-t, pra do kishim një konsulencë nëse duhet apo jo kjo PPP edhe nga një agjenci ndërkombëtare. Atëherë nëse do kalojë nëse kjo do jetë zgjidhja, natyrisht që do jetë për PPP-t, sepse edhe PPP-t në fund të ditës para publike janë dhe prokurimi janë dhe ato në fund të ditës. Diferenca që ato kanë është që ky prokurim nuk është as një vit, as 4 vjet, domethënë shpëndahet në vite. Shpëndahet në vite. Por janë parat e taksa paguesve. Janë parat e taksa paguesve që në një moment caktuar për të marrë atë veprën, për të marrë të mirën, për të marrë të shërbimin, i investon në iniciativa private dhe shteti i paguan koston e shërbimit dhe vlerën e parasë. Që kështu edhe ai prokurim publik është, po kohën edhe formën e ka të ndryshme. Që kështu, nëse do bëhet fjalë për një strukturë që ndërkombëtare që shikon
edhe prokurimin vjetor dhe atë 4 vjeçar, do të shikoj se s'bën dhe PPP-t. Nuk diskutohet, por këto janë gjëra që ende nuk janë vendosur dhe janë gjëra që janë në letër. Janë në diskutim. Për të krijuar një ide se ne kemi një organizëm, të vetëm organizëm ndërkombëtar që në një farë mënyrë është shumë efektiv, është dhe në pjesë e kushtetutës, është ONM-ja që merret me procesin e vetimit. Kemi ideja është të krijojmë një strukturë të ngjashme dhe për buxhetin apo jo? Për buxhetin do krijojmë një strukturë të ngjashme. Ta, për buxhetin për paratë publike. Buxheti jon është një buxhet i cili shikohet nga shumë organizata ndërkombëtare. Siç e dini, ne kemi kaluar vjet në parlament dy ligje që janë shumë të rëndësishme. E para është ligji i pronarëve përfitues dhe ndryshimet që kanë ndodhur në legjislacion edhe në mënyrën se si regjistron biznesi, ku deklaron se nga i ka ardhur paraja për ta filluar këtë biznes. Tani është transparent. Ti do shkosh të hapësh një biznes, do të regosh nga i ke marrë parat. Në qofë se i ke marrë, ti kam dhënë unë parat, unë duhet them nga i kam fituar këto parat që po t'i japë ty. Procesi është shumë i hapur dhe çdo gjë është online. Çdo gjë është e kontrollueshme, e para. E dyta që është shumë e rëndësishme është që ne kemi tani një administratë tatimore, e cila, falë të ndryshimeve legislative, bashkëpunon me 80 administratat të tjera tatimore, që ne shikojmë se si kanë lëvizur parat dhe si bëhen transakcionet. Që kështu, unë besoj me këto element, është shumë e rëndësishme që ne të krijojmë njëri idenë e transparencës. E dyta, ne kemi agjensinë e pastrimit parave, drejtoria e pastrimit parave, e cila për fatin tonë të mirë e ka rritur shumë punën e vetë. Raporti midis konfiskimit dhe sekuestrimit po vjen duke u afruar, dhe ishte gjithashtu dhe një nga pjesët e këtij raporti të antikorrupsionit që ne pamë dhe vërtetuam gjatë fillimit të këtij viti. Që kjo është e dyta. E treta është që në raportet të caktuara, Banka Botërore dhe FMN-ja edhe Komisioni Europian vjen dhe bëjnë kontrole në përmjet agjensive që ato kanë të specializuar në këto kontrole. Dhe me thëmë, vazhdimisht vjen kontrole për programet caktuara, vjen kontrole për të parë qeverisjen e mirë dhe për gjykuar për qeverisjen e mirë. Që unë besoj që jemi nga të tëra anët të kontroluar. E rëndësishme është që ne duhet besojmë që konceptimi i korrupsionit është një betejë shumë e gjatë, duhet bëhet mbi fakte, dhe betejë është një betejë që fillon jo vetëm nga ne, nga unë dhe ti që jemi tashmë administratorë, dhe jemi në ekzekutiv, kemi ko, unë ekzekutiv, ti në një ekzekutiv, ekzekutim privat, të themi, por ama duhet filloj dhe nga brezi i ri, është shumë e rëndësishme. Jo, këtu e kisha pyetje në fakt, sepse më ngacmuat me këtë pyetje, ideja, ju e dini që është ideja që të hymë në administratë, sepse aty është vëndi qetë, por nga njerë paga është dhe e ullët, por në qofë se nuk do të shkonin të këtë që tendenza për të hyrë në administratë është për të përfituar edhe në aspektet të tjera. Si që bëhet kjo ide, zonja ministre, dhe para, e dyta, administrata në këtë drejtim është përmirësuar disi apo jo? Pra, por duhet të shkuar drejt një administratë të vogël në numër dhe më eksperte apo çfarë? Ne, në fakt, nga vitin në vit, jemi duke ullur numër në administratorve publik, nuk është sa që lartë numëri i punojnësve që punojnë administratë publike, dhe po ndjekje me shumë kujdes të gjitha ato rekomandimet që je bashkimi Europian për administratat vëndeve të Balkanit, dhe vetëm tonët, sepse ne jemi shtetet vogla, kemi administrata që duhet jenë shumë fleksibël dhe duhet jenë shumë të shpejta për të vepruar, që është e para. E dyta është që edhe rrogat e administratës në vite kanë pësuar lëvizje të ndryshme, dikush është rritur më shumë, dikush pak më pak, dikush pak më shumë. Do më thënë, janë rritur edhe rrogat e administratës. Ama shumë e rëndësishme që të mësojnë me aftësi të reja. Kur ne hymë në botën digitale, të bësh interpretim të dhënash, dhe të kesh një uri bazike për interpretim të dhënash, është një kurs i domosdoshëm për ata që janë në shërbime. Edhe për të kuptuar se ku është rreziku. Për shembull, administrata tatimore është një administratë e cila duhet filloj të kuptojë shumë mirë se si menaxhohet risku, si kuptohet risku, si menaxhohet risku dhe si bëhet kontrolli i riskut. Këto janë elemente shumë të rinj që në administratën tatimore kanë hyrë fal projekteve që kanë pasur në Bashkimin Evropian, ku kanë ardhur agjenci specializuara me sa di unë suedeze dhe austriake, që aty ja kanë mësuar këto gjëra. Administrata doganore po të njëjtën gjë. Ne nuk e kemi më doganën si dikur. Dogana është thuaj se gjitha online tani. Nuk ka më gjëra fizike, nuk kemi më kontakt fizik. Dhe tjetra është që dogana duhet jetë nga ato agjensi ekzekutive që duhet bëjnë ndryshim më të shpejtë sepse punon në një vend ku bashkë veprimet me të tretë dhe me vendet të tjera janë shumë të shpeshta. Në qoftë se
përparon Maqedonia, nuk mund ngelim ne mbrapa. Në qoftë se përparon Italia, nuk mund ngelim ne mbrapa. Ne duhet shikojmë ku po shkojnë partnerët tan kryesor në import dhe në eksport që të ecim dhe ne të njëjtin ritëm. Dhe duke marrë shkas nga kjo, duhet them që prandaj është e rëndësishme Ballkani i hapur, që i rit shpejtësinë të gjithë vendeve që janë pjesë e Ballkanit të hapur për të bashkëpunuar me këtë administratë fleksibël edhe të zhdërvjellët që kërkon Bashkimi Evropian. Përmirësimi i administratës do duhet padyshim edhe për procesin e integrimit që është shumë i rëndësishëm, por edhe më pyetë para se të shkojmë publicitet zonë ministre, e nisëm me administratës, tani kalojmë tek pjesa më politike që është pjesa e ministrave. Të gjithë kanë perceptimin që kur bëhet një tender ose një kontratë që ka firma, le të themi përgjithësia ligjore shkon deri tek sekretari i përgjithshëm i cili ka në një mënyrë edhe firmën fundore, por gjithë mendojnë se pas çdo tenderi, pas çdo kontrate është një ministër. Unë kam shansin t'ju kem ju sepse edhe pozicionin që ju keni, po edhe reputacioni juaj nuk ta çon këtë ide, por për ministrat e tjerë që kanë peshë, siç është ministri i ekonomisë, i financave apo ministri që kanë para publike, zonja ekonomi, është ky perceptim. Është sepse nga ana tjetër kemi edhe një fakt që një gazetar e shikon gjithnjë. Një ministër e ka një pagën e ministrit shumë e ulët, diku tek mos gaboj 1 milion e gjysmë të vjetra që ka gazetar që marrin 4 apo 5 herë më shumë se sa ky ministër. Dhe detyrimisht shkojmë te deduksioni që pas çdo kontrate është mendja e ministrit. Siç bëhet kjo gjë, zonja? Pas çdo kontrate është ai që ka fituar garën e parë. Pas çdo kontrate është ai që ka fituar garën dhe unë besoj që shikoj me kohë ne kemi bërë një gjë që ne kemi hequr pa ndryshkushmërinë si koncept. Po. Ne kemi një fakt të risov, ne kemi një fakt që ne kemi një kryebashkiak në burg, ne kemi një ministër në burg, ne kemi një ish-ministër në burg. Ne kemi në ndjekje shumë persona që vinë nga hipoteka, kemi drejtor drejtorisht. Do me thëmë, pandëshkushmëria nuk ekziston më. Ky koncepti që ti bure diçka, hajë se ta kalosh, nuk e kalon dot më, e para. E dyta është që përball ligjit, nuk të mbron dot as sekretari përgjithshëm dhe nuk të mbron dot as gazetari. Përball ligjit, ministri është i vetëm. Dhe në këto kushte, unë nuk besoj që ka ministra që kanë... Ka ndërgjësim edhe nga vetë ministrë politikanët, zonja ekonomi? Po, diskutohet që ka shumë, do me thënë, reforma në drejtësi... spakut? Reforma në drejtësi është një nga gjërat që ka shkundur shoqërinë shqiptare, është një nga gjërat e jashtëzakonshme për demokracinë tonë, është vërtet e jashtëzakonshme, sepse ti ndjen përgjegjësinë e madhe që ka qeverisja, dhe qeverisja duhet të jetë e mirë, dhe duhet të jetë e ndershme, dhe këtu un kam besimin e plotë që e ndjen gjithë ministrat. Okej, faleminderit, shkojmë publicitet dhe rikthehemi. Rikthehemi në pjesën e dytë me ministrin e shtetit për sipërmarrjen, zonjën Milda Ekonomi. Në fakt, zonja Ekonomi, në këtë pjesë të dytë doja të flisim pak edhe për klimën e biznesit. Ju jeni ministre e linjës, gjithsesi kemi edhe një situatë jo të favorshme që lidhet me krizën e çmimeve, por le të ndjekim material të dytë që flet për atë çfarë mendon dhoma gjermane e tregtisë, një material i përgatitur nga kolegët tanë të redaksisë, dhe rikthehemi. Çmimet e larta të energjisë elektrike e të lëndëve të para, mungesa e fuqisë punëtore dhe kostot e rritura të punës janë ndër problemet kryesore që kanë evidentuar bizneset gjatë një ankete të kryer nga Dhoma Gjermane e Tregtisë dhe Industrisë. Drejtori i Dhomës Bledar Mankollari thotë se të gjithë sektorët po kërkojnë punonjës. Për sa i përket kërkesës për fuqi punëtore, kërkesa është në të gjitha nivelet, që në të pakualifikuar deri në persona me nivel të lartë, profesional apo me shkollë të lartë, me arsim të lartë. Ndërkohë, si pasojë e pasigurisë së shkaktuar nga lufta dhe kriza e çmimeve, 21% e sipërmarrjeve të anketuara presin përkeqësim të të ardhurave, ndërsa 42% e bizneseve e vlerësojnë keq situatën ekonomike aktuale. Si perceptoni ju situatën ekonomike aktuale në Shqipëri? 18% të pjesëmarrësve kanë thënë që situata është mirë, 39% situata mendojnë që situata është e kënaqshme dhe 42% mendojnë që situata është e keqe. I pranishëm në prezantimin e anketës, ambasadori i Gjerman Peter Zingraf e vuri theksin tek lufta ndaj korrupsionit. Lufta ndaj korrupsionit, shtetit së drejtës dhe transparenca mbeten qëndrore nëse duam të shfrytëzojmë tërësisht potencialin e marrëdhënieve ekonomike gjermano-shqiptare.
Përfaqësuesit e dhomës gjermane vlerësuan digitalizimin e shërbimeve, por gjithashtu e konsiderojnë sfidë për biznesin, i cili duhet të mësohet me këtë qasje të re. E në fakt, zonja ekonomi, ambasadori gjerman ishte edhe gjatë ditës së tretë të konferencës kombëtare të luftës antikorrupsion dhe theksi, si që e dëgjuat dhe në kronikë, është gjermanët e kanë merak këtë sepse një pjesë e mirë e investime gjermane ndër vite, nuk po flasë për këto vite dhe fundit, është larguar nga Shqipëria edhe për shkak të këti korrupsioni si një plak që nuk e lë investimin e ndershëm të ecë përpara. Çfarë po bëhet në këtë drejtim me investimet e huaja kryesisht? Në fakt sot në panel ishte e ftuar edhe drejtoresha për të bërë keynote message, ishte edhe drejtoresha e për Shqipërinë e Bankës për Zhvillim dhe Rindërtim dhe ambasadori gjerman, të cilët evidentuan dy gjëra, transparencën edhe digitalizimin. Transparenca ishte një nga ato çështje që u mor dhe nga të tjerë të ftuar në panel, ku është shumë e rëndësishme që disa gjëra të bëhen me garë, të bëhen me ankan, të bëhen me competition ndërkombëtar. Kështu ne në Shqipëri për investimet e huaja direkte që kryesisht lidhen me fushën e energjisë, transportit, fushën e bujqësisë apo të turizmit në përgjithësi, këto i kemi gara ndërkombëtare kur angazhohen paratë publike. Skavica është garë ndërkombëtare, Volt Italia është garë ndërkombëtare, të gjitha këto gjëra, ose aeroporti Vlorës është ndërkombëtar, apo Ekurudha, Tiranë-Durrës është ndërkombëtare, e drejtuar nga Berçi që kështu, këto para kanë qenë në transparencë të plotë. E dyta është betejë për digitalizimin. Ne në fakt në Shqipëri e kemi lënë brapa Gjermaninë për sa i takon digitalizimit. Dhe këto evidenton dhe raporti i Berçit, nuk është se e themi vetëm ne, dhe përpjeket për të pasur gjërat digitale në Shqipëri kanë qenë vërtet shumë të forta. Kanë qenë vërtet shumë forta sepse nuk është vetëm që të mësojnë individët, por duhet të mësojnë bizneset. Domethënë, i tatimet është një realitet tani që nuk ka kusht ta mos e vlerësoj. Ti e gjen fallin tënd të gjithë pagesave që ke bërë shtetit, e ke atje rimbursimin e TVSH-së merr më shpejt se sa përpara, gjithë gjërat funksionojnë. Her pasere ka vështirësi nga fluksi që ka në sistem, janë gjëra që do zgjidhen si po zgjidhen gjithandej, sepse janë gjëra që lidhen me autokorektime dhe procesi i digitalizimit është pasgjithshmërisht i lidhur me autokorektime dhe monitorimin. Dhe këtë ai e theksoi edhe në diskutim. Tani lidhur me vrojtimin që ka bërë dhoma gjermane e tregtis, në fakt këto janë vrojtime që të themi... Si meni ju, zoja ministre, sepse edhe dhoma amerikane të rektis ka vrejtit në këtë drejtim, për klimin e biznesit. Unë kam një perceptim timin që unë ndjek vazhdimisht, janë disa ente burime që unë i besoj. Për shumë, unë e besoj në statin. Kër në zirë në stati burime, është një nga informacionet e sakta që mendoj që metodika që përdojnë në stati është methodological soundness, do me thënë ka përgjeshmëri metodike. Unë besoj Bankën e Shqipërisë. Por Banka e Shqipërisë është një nga institucionet që është i akredituar për cilësinë e veprimit dhe e bëjnë të tjera organizata ndërkombëtare. Unë besoj edhe kur nxjerrë të dhëna Ministria e Financave. Ministria e Financave flet të dhëna për mbi thesarin. Thesari është lëvizje ditore të paras në Republikën e Shqipërisë. Janë bills, janë gjitha aty. Tani në qoftë Banka e Shqipërisë ka provuar një anketim që e bën çdo muaj, që bëhet me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe që është besimi i konsumatorit dhe besimi i bizneseve dhe tregon që në Shqipëri konsumatorët kanë rritur besimin dhe bizneset kanë rritur besimin, mua më vjen të besoj më shumë këtë gjën e Bankës së Shqipërisë se sa dhomave të tregtisë. Unë nuk e kam parë metodikën që kanë përdorur ata, nuk e di si zgjedhin kampionët, kam shumë respekt për punën që bëjmë, po besimin për dhënat e kam tek Banka e Shqipërisë. Dua t'ju marr një shifër sepse e kam bërë emision dhe javën e kaluar, një shifër që vetë personalisht kisha rezerva dhe do doja të kuptoja nga ju, zonja ministre, meqense përmendët Instatin. Instati deklaron se rritja e inflacionit është 7.2. Por po marrin vetëm bukën që është produkti kryesor që konsumojnë shqiptarët dhe gjithë din nga 100 lekë është ka kaluar në 120 lekë vetëm këto. Që do të thotë nuk është 7.2 rritja e bukës, por është gati është 20%, fiks 20%. Si shpjegohet? Si shpjegohet? Mund na jepni një shpjegim pse Instati deklaron 7.2%, ndërkohë perceptimi i publikut është që të gjitha produktet, duke nisur nga buka, janë rritur më shumë se 7%. Tani, në fakt është një moment i vështirë, është një moment i vështirë sepse ne kemi këtë zinxhirin e furnizimeve në gjithë botën që është ndërprerë, është ndërprerë dhe është influencuar nga faktorë shumë të ndryshëm, janë
faktorët që kanë bënë me tregtinë që lëviz me disë vëndeve të Europës lindore, por dhe me çmimin e naftës, që me çmimin e energjisë, që pengojnë dy nga gjërat kryesore, pengojnë mosuljen e çmimeve të transportit, por ndërkohë pengojnë gjithashtu edhe kohën e ruajtjes së produkteve. Ato të dy faktorë, që janë faktor horizontal. Tani, kur bëhet inflacioni në një vënd, si që bëhet në Shqipëri, bëhet kudo, është njëjta, është njëra metodologi që përdor Shqipëria, përdorin të 28 vëndet e bashkimit e Europian, përdorin gjitha vëndet e Balkanit përëndimor, është që merret një kampion familjesh dhe vrojtohet për 12 muaj. Ky kampion i familjeve është më shumë se 12.000 në teritorin tonë, dhe për 12 muaj shikojnë shpenzimet që ato disa nga tyre familjeve e bie shorti që të rezistojnë çdo ditë se çfarë blejnë. 1 kg krip, 1 kg patate, 1 buk, 1 litr vaj, gjërat të ndryshme. Të gjitha produktet janë të grupuara në 12 grupe. Nga ana tjetër shikojnë edhe shpenzimet mujore që bën familja. Pa. Një familje shqiptare ka shpenzime mujore që shkojnë rreth 73.000, 75.000 të reja në pa, muaj. Pa. Dhe shpenzimet grupohen si mas 12 grupeve kryesore të atyre që janë produkte konsumi të familjeve, ku grupi i parë është ushqime, pije dhe pije të sportës. Tani, në produktet e sportës, në të vërtet ato që monitorohen pastaj për të kuptuar inflacionin, janë rreth, në qoftë se unë nuk gaboj, janë rreth 300 produkte. 300 produkte i monitorohet çmimi çdo muaj, dhe çmimi nuk i monitorohet vetëm një herë, po i monitorohet të paktën 5 herë. Për të nxjerrë një mesatare të inflacionit. Pra mesatare i këtyre 300 produkteve jep ato që 7.2%. Ato 7.2%. Natyrisht që buka ka një peshë më të madhe në shportën tonë. Në qoftë se çmimi i bukës është rritur 20%, siç e thatë juve, influenca që jep ky çmim në inflacion është më i madh. Dhe po ta vini re, edhe ju e thatë 7.2, po shikoni, stati bën një shpjegim dhe thotë, influenca e grupit ushqime është rreth 11.9%. Do më thënë, ajo ka influencën më të madhe. Grupi i transportit ka pasur dhe më shumë influencë, po të tjerat, neve nuk konsumojmë gjëra për veshje, nuk konsumojmë për aktim, ka rënë shpenzimet. Pra të 12 grupet maten gjatë gjithë muajt, 300 artikuj qikojnë gjatë gjithë muajt, dhe qikojnë më shumë se sa 5 herë. Zonja Ministre, me qenë se ju folët edhe gjatë kësaj bisede, po edhe Kryeministri ka përmendur krizën energjetike. Por me një siç e ka dhe Rama në zakonin e tij të batutave të forta, duke thënë që do vinë një ditë problem nuk do jetë me se ta paguajmë, por ku ta gjejmë energjinë. Kaq problematike paraqitet situata dhe na pret një krizë energjetike që mund do nuk kuptonte ndërprerjet e energjisë elektrike. Situata është komplekse në botë, është shumë komplekse në botë. Ne, në fakt, ajo që kemi përveç ndihmës që po japim familjeve dhe biznesit të vogël, duke mos rritur çmimin e energjisë, sepse me siguri ne të gjithë kemi bashk adetarët tanë ose njerëz të familjes që jetojnë në vende të ndryshme të Europës, dhe ju e keni dëgjuar që faturat e energjisë në këto vende arritur, janë disa vende edhe 3 deri në 4 herë nga ajo që paguani në muajt e dimrit. Ne në Shqipëri nuk e kemi rritur, ne paguajmë një vetëm faturë. Dhe këtë e mban qeveria, këtë peshë e mban qeveria. Edhe në fakt, dhe në aktet normative që ne kemi miratuar në kuvend, rishikimi buxhetit bëhet edhe për këtë arsye. Përveç ndihmës që japim popullatës, po dhe kjo është një ndihmë permanente deri tani. Tani problemi nuk është se çfarë prodhon Shqipëria, sepse Shqipëria ne kemi ndjekur, kemi bërë shumë debate lidhur me energjinë që prodhohet edhe nga na vjen, si e mbulojmë neve konsumin. Ne eksportojmë, ne edhe në periudha të dimrit kemi eksportuar sepse nuk ka pasur mjaftueshëm rreshje. Por ajo që po mendojmë ne tani është që portofoli ynë i energjisë duhet të diversifikohet. Dhe prodhuesit e vegjël duhet të kenë një rol në këtë energji që ne po prodhojmë dhe që na duhet për konsum. Fakti që ne kemi energjinë diellore që ka hyrë në projekte dhe fakti që ne po investojmë seriozisht edhe për energjinë eolike ato të erës, tregon që ne duam të diversifikojmë portofolin ton dhe të kemi energji të pastër, sepse problemi që ka energjia sot është për arsye të mbrojtjes së planetit, ne hoqëm dorë nga energjia fosile. Dhe ndërkohë jo të gjitha burimet ishin bërë gati për të mbuluar nevojën. Që kështu, këto janë gjëra që shikohen shumë në mënyrë të vazhdueshme sepse të gjitha vendet po përparojnë. Të gjitha vendet po përparojnë, por bursa e energjisë dhe atje ku ne marrim energji natyrisht që shikon dhe burime nga vendet të tjera, por situata nuk është aq
duhet ta kontrollosh për ditë, nuk është shumë e lehtë. Nuk është shumë e lehtë. Ndërkohë, meqense jemi drejt fundit për ta mbyllur për atë që është kriza e çmimeve të produkteve të bazës apo të shportës. Si e parashikoni zonë ministre, do të ketë një ulje të çmimeve apo çmimet do të vijojnë, duhet përgatitur publiku që këto çmime tashmë janë fiksuar dhe vetëm rritje mund të shohin dhe nuk ka gjasat që të ketë ulje. Atëre, në parashikimet që bëri FMN-ja dhe Banka Botërore, mendoj që rritja e çmimeve do të stoponte diku nga mesi këtij viti. Ne jemi në mesin e këtij viti. Rishikimet u pan prap dhe çdo bankë qendrore, edhe në Shqipëri, banka qendrore ri vlerësuan si do jetë inflacioni. Dhe guvernatori i Bankës së Shqipërisë është prononcuar për si do jetë gjendja inflacioniste në Shqipëri. Dhe ai nuk shikon që do ketë një inflacion që do shkojë drejt uljes. Inflacioni do jetë duke u rritur dhe do ketë një lloj stabiliteti, por ulja e çmimeve mendohet që do ndodhi në vitin 2023, të paktën mbas gjysmës së dytë. Dhe parashikimet e Bankës Botërore lidhur me rritjen ekonomike të vendeve tregojnë që në gjithë rajonin e Evropës e të pjesës e të Evropës qendrore dhe lindore, do ketë një rënje ekonomike. Parashikimet janë shumë të vështira për plot vënde. Ne jemi një vënd që nga parashikimi që e kishim diku të 3.5 apo shkojmë të 3.3, pra nuk kemi shumë ullje nga ajo që është parashikuar për rritje, por nuk mendohet në rang europian dhe në rang global që do ketë një rënje të çmimeve. Mirë, zonja ministre, unë të falenderoj edhe për, jo vetëm për intervistën, por edhe për transparencën që përcollet në këtë studio. Shkënaqësi gjithmonë t'ju kem në studio dhe besoj do kem sërish në studio. Duhet, duke uruar, besoj kjo është intervista e fundit për këtë verë, në rast se do ketë në ndryshim qeveria, apo jo? Jo, ne, presim të vazhdojmë punën njësoj. Okej, falenderit, kënaqësi edhe një. Falenderit shumë për ftesën. Ishte ministra e shtetit për sipërmarrjen zonja Milva Ekonomi. Ne mbyllim këtu Repolitik sipërmbrëmjen e sotme, do të ritakohemi nesër. Deri atëherë, natë mirë dhe mirupafshim.